Përshëndetje gjithëve. Të nderuar auditorjes për ditën e sotme gazetë, të nderuar profesor, profesoresh, të nderuar gjithë pranishëm, në emër të Muzeut Kombëtar të Kosovës, ju urojmë një sallë në open të kësaj ekspozite. Jemi të nderuar që kjo ekspozitë po realizohet në 23 vjetorin e pavarësisë të Qeverisë të Kosovës. Kjo ekspozitë që jemi tani këtu mund të flet më shumë se sa mund të flasim tani, se cila fotografi në këtë ekspozitë ka një histori në vete, që dokumenton traditën e kësaj populacie, kulturën, trashëgiminë, veshjet, zakonet, mënyrën e jetjes dhe të tjera. Pra, sot jemi këtu për kontribut të shumë brezove, nga Shkolla e Pavarësisë së Shqipërisë, periudha e Lazembetës, periudha Shaban Kolluzhës, Mehmet Gradicës, Burgosurit, politikë pas luftës dytë botërore, si dhe ushtrimi gjyrimtar të Kosovës në kryer me komandantin legjendar Enja Shoku. Fol sa pe fikica se që tyre breza në e së vjetë të lidhë. Po, për mos me gjatë me shumë prej në pëndohet të falenderoj shoqata Kosova për Sanxhokën për realizimin e kësaj ekspozite duke i uruar suksese në vazhdimësi. Falenderoj gjithëve për pjesëmarrjen në vazhdim e këtë lektorin në përmjet e fjalës ose falenderoj. Stori, në dyshojmë se alët gjithëve, është nga si e veçantë që sot jeni këtu. Unë i përshëndet gjithëve, profesor Akif, profesor Osman Koresh, fam djetë shumë që nga, ju kolegë tjetë të ndërruar, me padrëni këtë ditë që ta hapin në Muzeum Kombëtar të Kosovës, edhe pse ne veç një dit kemi shfaqna për treva tjera shqiptare, si Maldzivë dhe Shqipëri, por kjo sot ka peshen e vetën më atë madhe, sepse për herë parë në Kosovë shfaqit një ekspozit për një trevë tonën të mos themi të harruar për të lanë anash Sanxhoku me 8.000 km katror me 9% popullsi në periudhën shqiptare, ku ende frymon gjuha, pjesërisht, por kultura shpirtërore e aty populli frymon shqip. Unë e di që ju keni shumë informacione, sepse shoqata ka vite që funksionon, dhe përveç një projekti ka pasur projekte tjera, botime, konferenca shkencore, simpozione, por unë mendoj që vizualisht ekspozita ka pas që janë shumë më dhe, si të mos në Maltezi, ku qenë tuz Maltezit më dhe në Koplik, Shkodë, Lezh, Tiranë, Tyherë, Lushnje. Po shpresojmë që do të vazhdojmë për qytetet tjera të Kosovës. Një kolegë imi sot që më bënë këtu, ali dalësi e quen ekspozitën ku një arkip në vizës, që vërtet të shështu. Me folë për fotografitë, më shte tepër, ju do t'i shini, ne mund të bisedojë për fotografitë, shtu veç e veç, pas fasit të fashtoj, ato flasin vetë dhe është një dokument që ndoshta ma shumë ka nevojë për shqiptarët e Kosovës, ma shërënisë, sa rova të thëmë, ma shërënisë për shfaqë, edhe Shqipërisë e sot për vetë shqiptarët e Sanxhokës. Sepse ata syri kanë të ne, dhe ne du të këthejmë pokën, dhe di ma shumë për ta. Unë nuk shesë që atë më shumë. Unë në Amerizasi për më ndërohen qëqasës Saliqeku në Pynhen, që në kam njëcu sot edhe të jemi gjithkund të me ndë marrët, sepse vetëm e më përkrajnë të tyre materiale po, dhe morale është bokje punë, nuk është kohë, nuk ka qenë letë në atë e vetë i fotografi,
të thëmë sinqerisht, falë popullatës që ne kanë ofruar sepse fotografi nuk ka në për muzeut edhe arkiva shtetërore të Malit të Zi dhe Serbisë. Shtu që në prapë i falënderojmë aty në banorëve e shtetit që janë gjithë në përbotë që ne kanë ofruar dhe jemi sot këtu. Në njëherë falënderojmë për prezencën, veçanërisht Sicilin. Shpresoj që do vazhdojmë në shtetet e tjera. Dhe unë e kaq që kisha përfunduar fjalën e tij. Vazhdojmë shumë për fotografi dhe pandesh. Faleminderit.